Valla mirë. Po, valla mirë. E ju që shini? Mirë. Valla mirë shumë është. Po mirë e ki? Valla mirë. E familjen? Shpia? Mirë. Maca? Mirë. Umblat se vjeta e keni mirë? Mirë, valla mirë, faleminderit. Shumë mirë. Mirë, valla, mirë. Po, valla mirë. Ani pra kalofshi mirë. Kalodhët e mirë. Shumë faleminderit mirë jetë. Ska përse mirë adi. Ngo mirë djali jam që ako kam qefonë për ty. Ti, unë e kam qefë me ma boti mu një bankë. Që të qatë të shpia. Apo din? Kur mbledh para veç shtinit që të shtin që to bab mos më ndajnë se ora kur të lyp shpara unë ty t'japi. Ti e din ato? Gjithë kom jap, dhe gjithë kom e t'jap. Qe, anë i bab apo mi jap edhe t'euro? Ka dole bab njëherë, ka dole pa harë gjithë njëherë që ato dhe t'euro se ti kom jap. Baba ato që një jap mi kje dhona ato, unë i kom harë gjithë ato, jam shku kërherë bab ato. Po pedirë, pedirëme se për ty qështu qështu shkojnë pare aty. Po pëndonë se pedisit i nëzera ju në jashti aty. Bab të aty nuk jetë e martë i heqë unë erë jem të shti që aty. Vetim unë jem të shti pare që aty me të kanë zhut drejtë. A qa jeti, e me qa jeti se të kam su, ne unë ajo të kam su ti. Meri bo po krejt, meri, ha, meri krejt, ha. Jo bab nuk jem kadu krejt. Ha, meri, meri tash, meri. Jo bab, jo. Meri po thëm. Jo bab nuk jem kadu, jo. Ani, tjetar hem shale goje. Bab, hala se ki hek që të las ty ka. Bab, se? Në se për po? Oja! Atë ka tutë Justin Bieberia. Atë ka tutë Justin Bieberia. Vëj, selam aleikum. Qe ta është po vijen, veç për him vëtëse. Hajt. Rejero. A ka letër të vëtësës? O jo, vëllaj, nuk ka mu. E, bas, a e mirë? Që a vëllaj në shna shahat, që shenë jo? Që a ki, a e në regull? Vëllaj, në shëf, nuk e di, diçka nuk jam mirë? Diçka smut, s'po di as vet, vallaj. Smut. Lever burr që nga mu çato, nga shefin ton të mirë nga. Çere, shefi jot kur os smut shkon te gruaja vet, edhe shkon atje, kryn pun pak me ta, edhe kur kthehet mirë. Provo edhe ti. Prani me kia? Po vallahin ç'është ç'e? Ki mosh nosh, mos ki dert. Ditën tjetër. Vallahin shef mirë e ke pas, ju ka ndi veten, shumë mirë ju ka ndi veten. Edhe ej, shpijen shumë të mirë e ke pas. Kalof shmirë! Pa ta është abra burë dhe e për që... Aj, më s'ki darë burë që është shfijen e mirë, në po qërë sa kam shfijen. Qysh? Hajde të rëvregi, hajde pra të shkojnë. E kom lëvët, oh my god, gjuna. Kur ta bën babi një pyetje, shumë të thjesht, ama të zdinë që ka me përgjigj. Allah i leti djallë jam, a je normal. A bën ndim telefonatë me thirë dikona a mui? Alo, mam? Po?
babi edhe me mrej, I kam 4 zgjidhje e s'po di qa me bu. Qka kom bu? E jam marrë në shpi vonë. Kasman. Ma jep qatë më mullat. Po, homere. Shka një për mërë dojtë. Kasman! Apo ma bjendoj? Po bre vlad, ta bjeri që foj pak ma shpejt.